e detyruan të pozojë me një gjarpër, modelja rrëfen tmerrin. Gjarprin dihet se janë jo të pëlqyeshëm nga të gjithë, madje shumica I kanë frikë dhe fobi këta zvaranik. Kështu ka ndodhur dhe me një modele shumë të njohur, e cila është detyruar që të pozojë me një gjarpër. Modelja e friksuar ka hasur shumë vështirësi gjatë setit dhe nuk ka qenë qetë për asnjë çast. Ajo është shprehur se për këtë set ka qenë detyruar nga kompania dhe se këtë gjë ajo nuk do ta përsëriste më kurrë në jetë.